Blerja e ushqimeve me listë nuk është e panjohur për qytetarët dursak. Në lagje numër 15 të qytetit, kjo është ndruar në një mënyrë jetese. Ky subjekt tregtar që ndodhet në zonë është një mundësi për të marrë ushqime edhe kur ata nuk kanë para për të paguar. Lista e pashlyer është e gjatë, ndërsa i zoti i dyqanit na tregon se familjarët përpiqen të sigurojnë vetëm produktet bazë pamundur të shlyejnë detyrimet. Ja, tani di. Ja, gjitha që e di. Ja. Gjitha, ja, tjetër këtë. Tjetër këtu, ja. Ja, tjetër këtu, shëse krap. Po qëfar plenë përgjithësish? Po shushime për e buke dhe gjellë. Situata e krijuar nga COVID-19 duket se ka përkeqësuar gjendjen, duke bërë që blerja e ushqimeve me listë të jetë vetëm rrugëzidhje për këto familje që nuk mund të sigurojnë të ardhurat as për minimumin etik. Ju vazhdoni të jepni se këta i kthejnë borxhet? E pra po, e kam fjalën, këta i kthejnë borxhet apo jo? Ka gjithë, dhe i ka gjithë vina, ka e kini jesë kanë në pare. Kanë marë se kanë marë, e kësë kanë në pare. Po pëse se janë pa punë, bëse? Pa punë, të gjithë. Në këtë zonë periferike të qytetit, mundësit për punësim janë edhe më të pakta. Blerja ushqimeve me listë në dyqanet e vogla të lagjet duket se është e vetmja frymarrje për këto familje, që pas tërmetit të më shumë se një vit më parë u përballën me situatën e krijuar nga COVID-19, duke u zhytur më thellë në varfëri.